Për atentatin në fshatin Larush të Krujës, ku mbeti i vrarë një shtetas dhe u plagosën dy të mitur, policia e Tiranës ka ndaluar Valter Bamin, një personazh i njohur i botës së krimit. Policia e kryeqytetit njoftoi se në përgjigje në aktit të ekspertimit kimik, ka rezultuar se në dorën e majtë të Valter Bamit janë konstatuar faktor plotësues të qitjes me armë zjarri, çka ka hedhur dyshimet forta se ai mund të jetë përfshirë në atentatin që shënjestër kishte Gentian Betjan, edhe ky i fundit personazh i njohur me precedent të mëparshëm penal. Valter Bami është një ndër personat të cilët u morën në pyetje për ngjarjen e rënd dhe më pas u la i lirë. Deri më tani, për të është ngritur akuza armbajtjes pa leje, deri në moment të dytë që grupi hetimor kërkon të gjejë prova më të forta për ta fajësuar atë për atentatin pak pas mesnatës së katërkorikut në banesën e Gentian Bejtas në fshatin Larush të Krujës. U qellua me breshëri automatiku, ndërsa nga plumbat ka mbetur i vrar kunati i tij Ramazan Sino dhe u plagosën dy djemtë të mitur të Bejtas. Pista e hetimit mbetet akoma e paqartë, por dyshimet janë për konflikte të mëparshme të Gentian Bejtas.